Unë dëgjova disa interpretime se kinse ka pasur reagime nga NATO për zhvillimet në Manaf. Kjo është do një keq interpretim, për shkak se në një NATO nuk reagon për çështjet mbrendshme të vendeve anëtare. Në dy NATO komunikimin me shtetin e bën nëpërmjet Ministrisë Jashtme dhe nuk ka pasur asnjë komunikim çfarë do forme për këtë temë, qoftë me delegacionin tonë në Bruxelles ose me ministrin këtu. Ashtu që besoj që ka një keq kuptim, për shkak se NATO nuk ka reaguar. Dhe e dyta, vlerësimi i agjencisë për kontroll civil të aviacionit ishte se nuk ka pasur kërcënim të sigurisë transportit ajror dhe për këtë arsye nuk besoj që ka ndonjë arsye për reagim. Jo, mendoj që kishte disa informacione se pas ka pasur fluturime të avionëve të NATO-s gjatë asaj periudhe dhe kjo besoj është keq interpretuar, por reagim të NATO-s për këtë temë nuk ka pasur. Jo, në asnjë formë, për shkak se tregova arsyet, NATO nuk reagon për çështje në vendet anëtare dhe në dy, po të kishte reaguar do reagonte nëpërmjet të Ministrisë Jashtme dhe delegacionit ton atje në Bruxelles dhe një